Morve, invalid, veteran të ushtrisë ndërmjetësore të Kosovës, i nderuari general Jashari, Halit Jaha, e nderuara familje Jet Hasanit, familje Rushdi Salihut, e nderuara familja Osmani e cila na mundsoi që sot këtë kazerm ta shëndrojmë muze. Shumë i respektuar profesor Maksi, ashtu të kanë njohur ushtarët gjatë periudhës para luftës, në luftë dhe ashtu po të thrasëllon. Ju të praneshëm, ju bashkë luftarë të batalionit të dytë. Lene që në mënë gjithë ju që ju përmena të përshëndes dhe të falenderoj praninë që patëm ndër të kemi Kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotërin Ramush Haradinaj, i cili për shkaqet të cilat duhet të jetë prezant edhe në një manifestim po aq të rëndësishëm, nuk pat mundësi që të jetë deri në fund. I nderuar deputet Lavino Tahiri, të nderuar përfaqësues të institucioneve që jeni këtu, mos mazeni për të madhe për ata që si shoh, sepse është një tubim me të vërtetë madhështor. Teksa ofruaj për të futën këto borë, me të parë uniformat e ushtrisë lindërore të Kosovës dhe bashkëluftarët e cilët pëngrisnin flamurin, sigurisht që mu këtyjnë emocionet dhe kujtimet e vitit 98-99. Edhe kjo kazerm e muze, e ka këtë mision. Misioni saj do të jetë që të kujtojmë historinë më të re të popullit shqiptarë, periudhën e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ushtria cila bëri që Kosovës t'i kthehet digniteti. Lufta cila bëri edhe gjithë shqiptarët jashtë Kosovës, Shqipëri, Maqedoni, Serbi dhe kado që jetojnë të ndihen krenar, sepse djemët dhe bijat e tyre tashmë kishin vendosur deri në çlirim. Do luftojmë që tokat shqiptare të jenë nën udhëheqjen e vetë shqiptarëve. Unë du të falenderoj shumë organizatorët e këti manifestimi. Dhe të veçanti, du të falenderoj dhe du të përshëndeti vullnetin dhe angazhimin e komandant Leonit. Me gjithë bashkëpunëtorët e këtij. Ashtu ishte edhe në luftë punëtor. Ashtu o tash po të regon për kushtimin që të vlerat të cilat janë ngrit me sakrific, mund dhe gjak, duhet i rujmë. Duhet i transmitojnë të gjeneratat. Fjallët që i flasim sëtë, mund t'i harrojmë nesër. Veprat të cilat i kemi bot dje, mund t'i harrojmë nesër. Po nëse ne shkruajmë, nëse ne ngrisim këso momente për kujtimin, memoriale, lapidar, plaka, kazerma, sigurisht që do të ruajmë kujtesën për këto vlera gjatë gjithë kohës dhe në brezat që vinë mbrapa nesh. Kjo kazerm muze do të jetë aja e cila do të bartë mesajin se si ushtria shlirimtare e Kosovës ishte organizuar, si ushtria shlirimtare e Kosovës kishte vepruar, cilat ishin vlerat e saj, ku ata jetuan, ku vepruan, si ushqyen, si majtën administratën, si komunikun, pra komplet një memorje e cila posa të lexohet dhe posa të shiqohet në shikimin e parë do të jap mesazhin ndoshta për 100 vite përpara. Ne kështu sot e kujtojmë historinë e Skënderbeut e të tjerëve. Kur futëm në ato kalat dhe muzet, duke pa ato ne e shohim periudhën para prakës çfarë ka ndodhur. Dhe kjo do të jetë obligim ynë në këtë rast. Dëshmorët
kanë dhënë gjakun dhe gjithë kontributin e kanë përfundu në kohën kur ata kanë la. Dhe ata do t'jenë pavdekshëm. Invalidët lanë gjymtyrët e tyre. Bashkë luftetarët dhe veteranët mundin veprën mbrapa tyre. Po gjithë pjesa tjetër që na ka rahi ise që të merren me drejtimin e institucioneve, obligimet do të jenë shumë fishta. Ta ruajm atë që e bëm dje. Ta bartim të brezat e arshëm nesër. Dhe mbi gjitha të kontribuojmë, të ndërtojmë dhe të lëmë veprat të cilat do të jenë mesazhi më i mirë për të ardhmet, për gjeneratat tona, se cila ishte vlera jonë, cila ishte historia jonë. Të nderuar të praneshëm në veçanti bashkëluftëtar. Sot, me të vërtet jemi krenar, kur kujtojmë se gjaku i derdhur i dëshmorëve, gjymtyrët e invalidëve dhe vepra e veteranëve, ka bërë që sot ne lirshëm të manifestojmë, ne sot lirshëm të lëvizim andej e këndej kufirit, që ne lirshëm sot punojmë dhe të cili në profesionin e vetë. Por, një nuk duhet të harrojmë dhe s'duhet të harrojmë asnjëherë është, kudo që jemi, në cilën do detyrë që jemi, nga me e thjeshta, deta ja më kryesorja, me përgjësin më të lartë, ta bëjmë punën me dinitet, gjithmonë duke kujtu se për këtë ditë ka pas një kosto të shumë jetrave, të shumë sakrificave dhe me gjitha shumë kohë në ardhash që t'jemi kësa tu. Duke përgëzu dhe njerë organizatorin, duke ju falenderu ju gjithë të praneshëm, atëherë uroj që gjdo herë dhe se cilin cept Kosovës veprat e tila ti spikasim sepse për mes tyre ne spikasim lehen tonë. Lavdije për hershme dëshmorve dhe martirve. Falenderim i veçant invalidve dhe veteranve. Respekt i përhershëm i paharum për familjet e dëshmorve. Faleminderit.